E kena ditë që do jetë një ndeshje shumë e vështirë për ne, se skuadra ishte shumë fizikisht e fortë, po ne e dham shpirtin fush, ma në fund e dham golin 1-1, edhe jam unë shumë i lumtur që i ndomova skuadrës, po gjithë kena lujtë shumë mirë, edhe tani e kena direkt ndeshjen tjetër. Po e kena ditë se ato do jenë shumë agresive, edhe ne e kena pritë atë momentin, edhe kena sfrigju shumë mirë, edhe e dham golin 1-1, po kena akoma një rrugë të gjatë.